Erdhi, erdhi. Kush është ky? Kush është ky? Ç'është ky me këtë gjë të bukur? Kanguri, Kanguri delivery. Në pazar dhe miq të dashur. A bravo, kjo pizza Kanguri, kush ka dëshirë mund të telefonojë, do keni numrin e telefonit. Pse quhet Kangur hidhet? Hidhet në bar. Po Gjirokastra kështu është projektuar. Gjirokastra kështu. Ë kemi dhe disa produkte të tjera nga Kanguri, janë si patate cheddar, ka Ule atë, po, ule, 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 ule. ka niko, ka, domethënë Do ta shohësh menun edhe mund të zgjedhësh tek Po. ajo menuja. E bie në pazar të vjetër ti këto. Në pazar të vjetër. Në pazar të vjetër po s'ka ka duash. kaluar, mo nga do ta bjeri. Rruga e Manalatit është bllokuar, atje poshtë do të zë murin o një njeri në kokë, o ta lëj vandak. O zotri është kangur ai. Po le çaj hidhet, hidhet, hidhet. Hidhet ai, vjen në pazar të vjetër. Shumë faleminderit edhe një herë Kanguri. Ë Pizza Delivery në pazarin e Gjirokastrës që na u bashkua këtë episod. Unë do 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 kap një thelë pizza, ma po ma bën e syja. Merre valla një thelë picë. Edhe shumë faleminderit edhe një herë miq. Shifemi, Marrë prapë në podcast këtu anë? shifemi në episodet e radhës.